Themin studio me mua në studio është Bojken Abazi, është aktivistive të vendosjes. Bojken ka patur një zhvillim sot, është arestuar Albin Kurti, Donika Kadaj Bojupi dhe Albulena Gjiu. Akuza është mos paraqitja në gjykatë në Mosgaboj, ishte zoti Kurti të paktën duhet paraqitej ditën e mërkurë në gjykatë, nuk është paraqitur në Mosgaboj. Mos pari, faleminderit për ftesën, mirëmbrëma dhe mirë se u gjeta. Dua të shpjegoj që ka një sfidë hershme të njerëzimit, që është përpjekur që në kohët e hershme të vendosi drejtësinë, të vendosi fuqinë më saktë në anën e së drejtës. Dhe duket se lëvizjet e vendosjes ja ka arritur të bëjë këtë gjë. Ne, si subjekt politik, së pari, jemi sot subjekti më i madh, forca më e madhe politike në Kosovë, pas zgjedhjeve të fundit parlamentare. Dhe shpresoj të kemi rastin të flasim dhe për zgjedhjet lokale, të cilat na kanë nxjerrë gjithashtu një nga subjektet kryesuese në Kosovë. Pra, fuqia jonë është rritur shumë dhe kjo e tmerron pushtetin në Kosovë. Kur flas për pushtetin, jam duke folur për një pushtet që është kapur prej 10 vitesh nga i ashtuquajturi klani Pronto i PDK-s. Ky quhet klani Pronto se janë kapur disa eksponent të Partisë Demokratike të Kosovës që flasin në telefon me njëri tjetrin si mafiozët italianë. E kuptoj që je në një ditë që ke gjithë të drejtën të jesh pak i ngarkuar, por drejt tani është propagandë. Të lutem, përse është arrestuar sot zoti Kurti? Cila është akuza e komunikuar ndaj tij? Unë aty do vija, duke shpjeguar nga njëra anë fuqinë që kemi marrë, nga ana tjetër, që është vërtetuar tashmë, është që kemi pasur dhe të drejtë. Prandaj them që fuqia është vendosur në anën e së drejtës. Dakor, akuza. Si pse kemi pasur ne të drejtë? Dhe çka ka ndodhur? Në atë kohë është hedhur gaz lotësjellës, flas para një viti, për të ndalur në Kuvendin e Republikës Kosovës dy zajednicën dhe demarkacionin. Pikrisht. Nuk ka qenë vetëm gaz lotësjellës që është përdorur në atë kohë, janë përdorur protestat masive me opozitën, peticionin dhe gjykata kushtetuese e Kosovës, nëse ju e kujtohet, në datë të drejtë duke thënë që marveshja për zajednicën ishte në kundërshtim me 23 nenet të kushtetutës. Pra, gjukata kushtetuse e ka legjitimuar aksionin ton politik, kolektiv dhe protestën e deputetve brënda kuvëndit dhe protestën e qytetarve jashtë ti. Tani, gjukata kushtetuse nga njëra anë neve në legjitimon, e vërteton që ne në fakt dhe deputetet si Albini, Albulena dhe Donika e kanë brojtur rendin kushtetues dhe sovranitetin e Republikës Kosovës, gjukata e rethit të Prishtinës, vendosë që mos ta marri parasysh shkeljen që është bërë rendit kushtetues dhe mbrojtjen që i kanë bërë deputetet tanë, por ta dënoj Albin Kurtin dhe shumë, ta arestoj Albin Kurtin dhe shumë interesante kush areston Albin Kurtin. I njëjti gjyqtar që të premten dënoj 4 aktivistët tanë me 2 deri në 8 vjetë burë. Do t'ju pyes edhe tani, për ta. Duat të shpjegoj tani edhe si erit e ky vendim i arrestimit, se nuk është hera e parë që Albin Kurti ka arrestim për tjetër, flet arrest për tjetër një gjë. Do të patur parasysh që ky flet arrest doli për herë të parë gjatë muajit maj të këtij viti para zgjedhjeve lokale, para zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare. Dhe ky gjyqtar që quhet Bekim Kaludra, e tërhoi që flet arrestin, sepse tha, jemi në një situatë zgjedhore. Pra gjykata mori parasysh rrethanat politike dhe tha, nuk është momenti për të arrestuar Albin Kurtin. Sot, që jemi gjithashtu në një situatë të jetë nxehtë post-zgjedhore, pas zgjedhjeve lokale në Kosovë, ku është duke diskutuar rezultati këtyre zgjedhjeve, ata vendosin që sot është momenti i duhur politik për ta, qartazi, për ta arrestuar edhe Albin Kurtin dhe deputetet e tjerë. Pra jemi duke, jemi në kuadrë të një shtetit kapur, i cili e ka vendosur edhe sistemin gjyqësor në funksion të interesave të një klanit ngushtë dhe Partisë Demokratike të Kosovës. Qartë, ku ndodhet zoti Kurti për momentin? Po, të tre deputetët tanë janë arrestuar dhe mbarë në paraburgim, i është shqiptuar masa 30 ditore, kështu që për momentin ata ndodhen paraburgim. Në paraburgim në Prishtinë? Në Lipjan, në burgun e Lipjanit. Në burgun e Lipjanit. Keni kontaktuar me ta, avokatët kanë shkuar, cili është kontakti që keni pasur me ta? Pas para, zakonisht çfarë ndodh gjatë këtyre arrestimeve është që është e vështirë ta takosh me njëherë personin, zakonisht vetëm familjarët u lejojnë vizitat dhe jo me njëherë, duhet kalojnë një periudhë 24-48 orë. Kështu që për momentin... Po avokatët e tyre? Avokatët i caktonë është shteti në këtë rast, kështu që... Ju s'keni asnjë komunikim ata brënda? Unë vetë nuk kam patur komunikim edhe... Për momentin nuk kam informacion lidhur me atë që ka ndodhur në Prishtinë dhe Lipjan. Dakor, le të flasim pak për
politikën që ka më shumë vëmendje në fakt, sepse pavarësisht se ne në Shqipëri kemi pasur këto probleme dhe lajmet tona që duket sikur nuk na kanë lënë shumë kohë të konsumojmë edhe lajmet që vinë nga Kosova, janë zhvilluar atje zgjedhjet vendore, është çuar në balotazh, por vendimi i sotëm i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, në Mosgaboj, është rinumërimi i krejt votave në Prizren dhe në Prishtinë. Ju e keni kundërshtuar. Pse e kundërshtoni këtë vendim të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve? Po, ditën e djeshme, paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa, që është një këshill gjyqësor i formuar gjatë procesit zgjedhor, ka marrë një vendim për të çuar në rinumërim të plot komunën e Prishtinës dhe komunën e Prizrenit, dy komunat e mëdha të Kosovës, ku jo rastësisht pra çohen këto, sepse në to ka fituar lëvizjeve të vendosjes, është me qindra vota para nga rezultatet paraprake. Pra ka marrë vendim për të çuar në rinumërim të plot të dy komuna, pa mbaruar numërimin. Kjo është e pa precedent si ngjarje. I njëjti gjyqtar. Ka pasur ankesa për paregullësi dhe ata e kanë parë të arsyeshme, thonë, se kam lexuar lajmin sot. Po, cilat janë këto paregullësi? Nëse keni lexuar lajmin, do vëreni që ka një flet të nënshkruar A4 me dorë nga një vëzhgues i PDK-s që është dorëzuar një ditë pas votimit. Atëherë të sqarojmë sa i përket paregullësive dhe të kthehem vendimit të gjyqtarit, se është shumë interesant gjyqtari që ka marrë vendimin. Ditën e votimit në Prishtinë dhe në Prizren dhe në mbarë Kosovën ka pasur monitorues vendas të ndërkombëtar. Së pari, asnjë komisioner i Lidhjes Demokratike në Prishtinë apo i partive tjera në Prishtinë apo në Prizren, ditën e votimit nuk ka dorëzuar asnjë ankesë. As gjatë votimit, as gjatë numërimit të votave pas mbylljes së qendrave të votimit. Misioni i Bashkimit Evropian për monitorimin e zgjedhjeve, në datën 21 nëntor, ka dalë një raport që cilëson zgjedhjet si të qeta, numërimin si transparent dhe të rregullt. Koalicioni i organizatave të shoqërisë civile në Kosovë që njihet si Demokracia në veprim, ka dalë me një vendim që me një raport i cili të vërteton të gjeturat e raportit të Komisionit të BEHES. Dhe për më tepër, njëti koalicion, Demokracia në veprim, ka dalë gjithashtu kundër vendimit për rinumërim. Tani po t'i kthehemi këtij vendimi. Është tetë interesant argumentat që përdoren aty. Së pari thonë, është rezultat i ngushtë. Pyetja lind nga e dinta që është rezultat i ngushtë, sepse nuk ka mbaruar numërimi i votave. Pra ta çojnë në rinumërim dy komuna pa u mbyllur krejt procesi i numërimit. Logjikisht është një vendim absurd. Kush e ka marrë vendimin? Gjyqtari quhet, është e rëndësishme nëse më lejon vetëm një minutë ndalem tek ai. Kam dy dokumenta këtu, dy vendime nga i njëjti gjyqtar që ka marrë vendimin e djeshëm, ai quhet Hasan Shala. Në këtë vendim, dje pra, ai ka vendosur ta çojë Prishtinën dhe Prizrenin në rinumërim pa mbaruar numërimi. Në qershor të këtij viti, pas zgjedhjeve parlamentare, ka patur një ankesë, unë do t'ju tregoja edhe ju këtu, nga LDK-ja dhe AKR-ja, për të rinumëruar një qendër votimi, e cila sipas tyre kishte paregullsi. Dhe ky gjyqtar, i njëjtë, pra ka vendosur emrin të hijëzuar me portokalli, Hasan Shala, thot që në justifikimin e vendimit të ti, kjo gjë është e pamundur e palejueshme sepse nuk ka mbaruar numërimi i votave. I njëjti vendim është marrë nga po i njëjti gjyqtar, në po të njëjtën ditë, Hasan Shala sërish kërkesë për rinumërim votash, Hasan Shala, që thot në qershor të këtij viti, sërish është e pamundur, thot, që të rinumërohen votat pa u mbyllur procesi i numërimit të tyre. Tani kush është Hasan Shala? Vetëm t'ju drekoj edhe këtë se kjo dhe shpegon që shpegon gjithka. Se edhe jemi në Shqipëri edhe nuk i njojnë personatet dhe duke të... Hasan Shala është kryetari i gjykatës së apelit të Kosovës. Unë kam të lajmë të nxjerrë nga portali Insider që ka bërë publike para një viti përgjimet të tyre. Dhe në këto përgjime dëgjohet Adem Grabovci që ndërhyn drejt për drejt në këshillin gjyqësor për ta emëruar, dhe ju mund jeni të ftuar ta dëgjoni, është e gjitha në internet, për ta emëruar Hasan Shalën për krasin e PDK-s në krye të saj gjykate. Dakor. Të gjitha ato që ju i nxorët këtu dhe që i that dhe që natyrisht që ju pretendoni keni pretendimet tuaja, do keni hapa të tjerë juridik për ta ndjekur çështjen? Po tani pasi ndodhi ky absurditet ligjor, dhe do thoja një goditë e rëndë ndaj sistemit, ndaj procesit demokratik të zgjedhjeve në Kosovë, kjo padrejtësi u rëndua edhe më shumë nga vendimi i KQZ-s në Kosovë, i cili
si organ, KQZ-ja duhet të merrte parasysh periudhën 24 orë pas drejtës vendimit të panelit për të lejuar kohë për ankesa në Gjykatë Supreme. KQZ-ja jo vetëm nuk priti 24 orë, po një orë pas të vendimi, merë me njëherë vendim për të bërë të aplikushëm dhe të zbatushëm me njëherë vendimin për ndalimin e numërimit dhe fillimin e rinumërimit. Dhe tani, ne pavarësisht kësaj, kemi dorëzuar në Gjykatë Supreme ditën e sot me paradite, ankesën tonë në raport me vendimin e PZAP-s të këti paneli zgjedhor dhe të KQZ-s, dhe Gjykata Supreme ka 72 orë të japi një përgjigje dhe një vendim të saj. Po sigurisht nuk do mjaftohemi me kaq. Do të thonë situata në Kosovë është një situatë. Do të pyes në fund se çfarë do bëni më tej, se në fakt pritshmëritë për një vizje si vetëvendosja që dhe ta tensionoi pak. Ju jeni dhe njerëz të pushkës dhe të penës, themi ne, kështu që ndoshta ka dhe një pritshmëri të tillë, por ta shohim me qetësi hapin tuaj të mëtejshëm. Kam hasur gjatë ndjekjes së zgjedhjeve votën me kusht, nuk e kemi ne në Shqipëri votën me kusht. Ta sqarojmë dhe për ata që na ndjekin që çfarë është vota me kusht Kosovë dhe a ishte kjo vot, është kjo një vot ndikuese për ndarjen e një balotazhi? Çfarë është vota me kusht tek ju? Po, vota me kusht është vota që përdorin zakonisht komisionerët e një subjekti politik, të cilët janë të caktuar në qendër votimi, që nuk është qendra e tyre tek vend banimi i tyre. Dhe për pasoj, duke qenë se janë në detyrë, nuk mund të shkojnë të vend banimi për të votuar, të qendra e tyre, dhe votojnë aty ku ka caktuar KQZ-ja. To janë dikur rreth 1500 vota në Prishtinë e Prizren, që historikisht, po edhe në raundin e parë, kanë vajtur, janë ndarë në proporcion si pas votës së përgjithshme të qytetarëve. Dhe janë dhe votat nga diaspora, që kanë mbetur pa numëruar, të cilat mbi 90% janë për lëvizjen vetëvendosje në raundin e parë të zgjedhjeve dhe ne presim të përsëritet të njëjtat rezultate edhe në të rand, po ata nuk dëshironin t'i hapnin dhe t'i numëronin ato. Dakor. Si ka dalë vetëvendosja sipas jush nga këto zgjedhje lokale? Po, ka qenë interesante. Pas raundit të parë patëm një sulm të madh, do thoya unë, nga disa analistë lidhur ngushtë me pushtetin, që e cilësuan lëvizjen vetëvendosjes si humsen e madhe të këtyre zgjedhjeve. Ky cilësim është interesant, nga që lëvizja vetëvendosje është vetëmi subjekt që u rrit në këto zgjedhje. Ne patëm dy fyshim të votës në raport me zgjedhjet me zgjedhjet lokale 2013, që kanë qenë zgjedhjet e para ku ne kemi marrë pjesë. Nga ana tjetër, në raundin e dytë ne kemi fituar në tre komuna, në komunën e Dardanës, një ndryshe si Kamenica, dhe dy komunat më të mëdha të Kosovës, Prishtina dhe Prizreni. Është një fakt interesant që flet shumë për çka ka ndodhur në raport me këto rezultate. Prishtina, Prizreni dhe Dardana, të marra bashkë si komuna, buxheti i tyre është i barazbleshëm me buxhetin e të gjitha komunave të tjera të Kosovës të bëra bashkë. Dhe këto tre komuna mbajnë brenda territorit të tyre mbi 1/3 e popullsisë së Kosovës. Për të shpjeguar pra se kush është humsi i madh, duhet ndalur pak tek PDK-ja, e cila ka 25% ulje në raundin e parë dhe ka humbur ato që ajo e ka quajtur më herët Jeruzalemin e vet, që është Prizreni. Nga janë ra Jeruzalemi i PDK-s në Thojnësa, po u qëshirua Prizreni për qytetarët. Partitë tjera kanë pësuar rënje më të letë, 8% AAK-ja, 8% LDK-ja, me gjitha të rënja e LDK-s është, duhet thënë, është më e letë se pikjata në të cilën është hedhur Partia Demokratike, që nga anë tjetër na lejon edhe të kuptojmë pse këto vendime janë kaq drakonike ndaj aktivistëve të lëvizjes vetëvendosje dhe deputetëve të saj, në një situatë ku PDK-ja po ndihet krejtësisht e kërcënuar sepse ka humbur përkrahjen popullore dhe nëpërmjet kapjes që ka bërë shteti po përpiqet ta mbajë veten në këmbë. E kuptoj, ka patur një reagim kryeministri Ramush Haradinaj, ka deklaruar në fakt se deputetët duhet paraqiten sa herë që i thret gjykata. Po, e kam dëgjuar dhe kam ndjekur të reagim të zotit Haradinaj. Zoti Haradinaj ka qenë crown ton kur kemi bërë të protesta. Deputetët e tij gjithashtu kanë hedhur gaz të cilës bashkë me ne. Sot komisioni, dhe unë duha ta përgëzoj zotin Haradinaj, për faktin që ndryshoj komisionin për demarkacione, ka sjell aty disa njerëz të jetë serios, pedagog të gjeologjisë, gjeodezisë, që kanë sjell fakte, tashmë edhe në mënyrë institucionale, zyrtare, brënda shtetit, brënda komisionit shtetëror të ngritur për të çështje, që vërtetojnë se Kosova ka humbur 8200 hektar. Tani, unë besoj që zoti Haradinaj, nëse është i shqetësuar për sistemin e drejtësisë në Kosovë, do duhet të nxirrte para saj personin që e ka bërë të dëm ndaj shtetit të Kosovës.
dhe që ka shitur, ka falur 8200 hektar. Ai person është Hashim Thaçi, dhe është sot presidenti i vendit. Pra le të shkojë Hashim Thaçi sot para gjykatës dhe të procedohet për tradhti kombëtare, sepse kjo situatë e krijuar me demarkacionin e tillë është dhe pastaj të kërkohet llogari atyre që e kanë mbrojtur suverenitetin shtetëror të Republikës Kosovës. Po të ishin sinqert zotë Radine, do kishte folur ndryshe, po ai është kthyer fatkeqësisht në një patëric të pushtetit të PDK-s dhe të Kadri Veselit dhe ja vonon rënjen për tokë të PDK-s për shkak të disa interesave të ngushta ka pasur prej kohësh të dëshirën e madhe për qenë kryeministër dhe ja ku është sot kryeministër me 63 kryeministra dhe shumë pak vendime ka në dorë se e kupton që ka shkelur mbi shumë parime, shumë gjëra që ka thënë vetë për të arritur deri këtu në një situatë shumë paralizuese do thoja edhe për vetë atë. Keni kontaktuar me faktorin ndërkombëtar mbas ditës së sotme? Po, në fakt, ne kemi mbajtur një konferencë për shtyp nga kryetari Lvizet Visari Meri, Shpenda Meti, që është fitues i zgjedhjeve në Prishtinë, dhe Mytohera Skuka, fitues i zgjedhjeve në Prizren. Dhe kemi dhënë një listë shpjegimeve të gjitha asaj çfarë ka ndodhur në këtë proces zgjedhor. Këto argumenta i kemi përmbledhur dhe ja kemi nisur të gjitha ambasadave në Kosovë dhe misionet diplomatike që janë përfshirë në monitorimin e procesit zgjedhor. Ja kemi nisur dhe partnerëve ta në Evropë dhe BE. Kemi dëgjuar që tashmë ka pasur lëvizje brenda komunitetit ndërkombëtar për të takuar me persona që kanë shkaktuar këtë situatë, që qartasi nuk jemi ne, por është regjimi në fuqi, në pushtet në Kosovë. Megjithatë, ne një nga gjërat që kërkojmë nga komunitetin ndërkombëtar që ka monitoruar zgjedhjet është që të mos hesht. Është shumë e qartë çfarë po ndodh. Është goditur në thelb demokracia në Kosovë, me këto rinumërime, pambaruar numërimi, me gjyqtar të emëruar politikisht nga shefët e grupit parlamentar PDK-s, dhe ata ende se ka thënë asnjë fjalë, ndërkohë që e kanë për detyrë ta thonë, e kanë në job description, në përshkrimin e detyrave tyre, të raportojnë për procesin zgjedhor në Kosovë, ende nuk kanë folur. Megjithatë, ne mbetemi me shpresën që do flasim, por nuk varemi vetëm te kjo. Dakor, e keni treguar këtë, po në fakt keni informacione që mund të ketë edhe ndalime të tjera apo reagime të tjera ndaj përfaqësuesve tuaj, deputetëve tuaj? Po ky regjim policor që është instaluar në Kosovë, që prej marrjes pushtetit nga PDK-ja para 10 vitesh, mban të hapura me dhjetra, mosse me qindra raste ndaj aktivistëve dhe deputetëve të lëvizjes së vendosjes dhe i aktivizon ato atëherë kur i lëvërdis. Nuk do ishte e çuditshme. Si më thënë, kjo nuk është diçka që për cilën nga cila ne kemi frikë. As nuk është diçka e cila na e ndrydh vullnetin, por është diçka që e marrim parasysh sepse të tjera armë, të tjera mjete për ta mbajtur pushtetin nuk u kanë mbetur përveç keqpëdorimit të policisë Kosovës për mes tyre vendimeve politike. Dakord, e pristin të fakt arestimin e Albin Kurtit? U fol, ishte e qarkullonte në media, në fakt. Ky është një pushtet që ka futur në burg... Jo, e prisnit faktikisht, ishit përgatitur, apo jo? Vem duha të shpegoj që ky është një pushtet që ka futur në burg një person si Astrid Dehari, i cili është gjetur i vdekur në qelinë e tij në rrethana të dhunshme. Pas asaj ngjarje që ka ndodhur 5 nëntor të vitit kaluar, dhe për cilën ende nuk kanë lejuar një hetim ndërkombëtar kërkuar nga familja, ne presim gjithçka nga ky pushtet. Ne ky pushtet nuk na çudit në asnjë nga masat që merr. Dakord. Keni një strategji, është ndoshta herët për të folur, sepse mbas edhe ju nuk e keni pritur këtë crescendo mbas vendimit për Astrid Deharin, 21 vite burg për 4 aktivistët tuaj, ndalimi në kushtet e arrestit me 30 ditë para burgim për 3 deputet tuaj ditën e sot, me gjitha këto në harkun kohor të thuaj se një jave ose diçka më tepër, dhe ndoshta nuk keni artuar një strategji, po keni një ide se si do të shkoni dhe a doni të shmangni ndo një provokim që do t'ju qoj drejt një reagimi radikal ashtu si kurse ju në fakt e një mësuar të reagoni kur e shini që s'ka drejtësi? Po unë dhe kam vështirë të quaj këtë provokim. Unë e shoh që po bën pushtetin në Kosovë si shpallje e hapur lufte, dhe këtë nuk e kam si metafor, as nuk jam duke u përpiqur të egzageroj, po pushtetin në Kosovë ka shpallur luftë ndaj çdo qytetari që sot refuzon të nënshtrohet, dhe të mos i sklavërohet zgjedhjes që ka vendosur mbi Kosovën. Kështu që si pushtet,
po përdor të gjitha masat, ndaj kësaj lufte të pas skrupull. E kam në sensin, sepse ju hyt politikisht, zoti Kurti në zgjedhjet e fundit parlamentare u shndrua nga i njeriu që ishte me gazi lotësjellës, që u arrestua me tutat në fjalimin ti shumë të mirë, duhet të thënë, për gjithë shqiptarët në arrestimin e tij të parë, ishte ai zotria me kostum dhe që fliste dhe me një, le të themi, me një perspektivë për kryeministri i ardhshëm i vendit. Pra ju e provuat edhe rrugën politike dhe bashkëpunimin politik. Tani, në kushtet që jeni, keni një hap tjetër, kush do jetë hapi tjetër i reagimit tuaj përballë dhe këtyre njerëzve me të cilët ju ndani parlamentin, ndani ndoshta edhe vota në momentet caktuara, pavarësisht se nuk jeni testuar për kërkesat forta? Një gjë duhet thënë. Kjo qeveri po mbahet në këmbë me një vot. Është një koalicion qeverisë që ka 61 nga 120 ulse që janë në kuvendin e Republikës Kosovës. Dhe ajo vot ka qenë e njërit prej deputetëve të Nismës, i cili na përkraj ne në komunën e Prizrenit. Pra kemi patur një koalicion me të. Dhe mendoj që së pari ky koalicion nuk është jetë gjatë. Ata e din këtë gjë dhe prandaj po i përdorin të gjitha këto masa. Protestat i keni në planet tuaja? Nuk i kemi hequr kur protesta nga planet tona, brenda institucioneve, jashtë institucioneve, sepse këto institucione nuk funksionojnë në bazë të ligjeve, në bazë të së drejtës, dhe rrjedhimisht ne e kemi kthyer vetë protestën në institucion në Kosovë. Dhe pa dyshim që është një nga mjetet të cilat ne do ta përdorim kur të shikojmë që na është bllokuar çdo rrugë tjetër, siç po duket që po vepron pushteti në këto ditë. Dakord, unë të falenderoj Bojken për gjithë opinionet që ndave në studion tonë. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit juve.